Një parlament i cili është i gatshëm që të falë krimin. Precedat të lotë në aliansa zë Albancit e zjedin sela, vopë shto në razmisua dhe e podrëgjit dhe ata zamnestia në obvinitit e zë në stanit të 27 april. Unë nuk e di që do këdikush do të ketë guximin që të trokaste unë dhe të më kërkoj për krahje për këtë loj amnesti. Për shkaqe që ato i dim vetë. Njerëzit të cilët e shushurisin të amnestia, njerëzit të cilët janë pjesë të gjithë skenareve të cilët u përgatite më 27 prilë. Me i denjë që dikush të vritet, me i denjë që dikush tjetër pastaj të shpalë gjendjen e arzakonshme, dhe me i denjë pastaj që të pastrohen hesapet ndërmjet politikanëve të To e vojë minësia të klik plus u pëti gjesto ki kritiki në adresa në premierot Zoran Zaev i precedatelot në Duj Ali Ahmeti, veli dhe ka premierot Donel Demokratia vo Makedonija në nejë za Albancite, a za Ahmeti reqe dhe ka ili e najven ili prodaden. Në qofë se shqiptarët mendojnë që është largua regjimi jo, e vërtetë është që shqiptarët vazhdojnë tjetojnë në nësundimin e regjimit kaluar. Ako më keqë, në qofë se dikur Zaevis në opozit kërkon të demokracinë, të të vitë demokracia të këqyetarët, a jesole demokracin të këmëgjedonasit dhe pa mundsoj që kjo demokraci të vitë shqiptarë. A i po në këtë njëtin program pranoj që a i është autori që e ka hequr definicionin gjuhë shqipe dhe ka zavendësuar me gjuha që e flasin 20% e populatës dhe që është e ndryshme nga gjuha mëgjedonasit. Me tha historikun. Ose është naiv, ose është i shqitur. Dy gjëra ja. I pokraj vakve të obvinuanja, sela vo se jinokeshna të emisija Klik Plus izjavi deka je podgotven da razgovara so 120 pratenici vo sobranijeto za ustavnite izmeni, vključuajki ja i preteničkata grupa na VMRO da pomone. 62% e qytetarëve Republikën e Maqedonisë janë të shantazhushëm,